Um, Zutë Jeli Bej, ju thatë pra në një farë mënyre që në këto zgjedhje, në 14 maj, edhe nëse nuk fitoni, ju do vazhdoni për para sepse keni të, të drejten. Partia demokratike do të vazhdoj për para. Oke, okay, do vazhdoj për para sepse keni të drejten. Në e nësajt. kuptoj, po a do të aqoni uh, për dënë në, në zgjedhje, apo do mbeteni kyush ju dityrim. së rish i komanduar? Kjo është detyrim. Vëndi posti i kretarit partisë është vakant për e kohësh. E mira do të ishë që të ishën zgjedhje shumë kohë më parë. Kjo do të ishë normaliteti. Mi e si që thash edhe më përpara, ne kemi që në situatën një vitit kaluar me idejnë që të mosëllohe ajo që ishte ndarja në partinë demokrati, e kujtoni këtu se shparë Borisa Liberisha, që në 30 pril, kur filloj mi një herë do më në përkyruar struktura paralele, ne ju kundur përgjimi jo me idejnë për të bërë dhe në zgjedit me një të shpejta, por se i kërkuam ati që të mos kryon të këto struktura paralele, ishte e udhës që asë ne të mos ecnim me den e zgjedhjeve brënda partiz, do t'ishte de facto pas të ta një ndarje, jo e mirë në funksionet dhe të zgjedhjeve. E për këta arsye, nuk është se u zhvilluan ato zgjedhje, është e ullës, jo është e ullës, është detyrim statutor, që me mbarimin e, ka dhe vendim madje dhe të kryesis edhe të grupit parlamentar, që me mbarimin e zgjedhjeve të kaloj partia në një proces rinovimi, riorganizimi, rizgjedhje në të gjithë pjese veta, këtu edhe faktin që në pjese strukturave për atë se qka ndodhë gjatë vitit kaluar, ka dhe vakacët e veta. Oke, okay, mi qënë se jam të kjo pyetje. Shpesh është artikuluar edhe në studion time, po edhe në studio televizive, mm -hmm. është artikuluar për një mundësi rikëthimi të lullëzim bashës në kryet të partis. Ju do të avotoni një rikëthim të tjilë, pra do të ambështes një rikëthim të tjilë? Jo, kjo është një nga të pyte cilë ati shketë të asaj se qëfar është në fakt interesi i vërtet i partis demokratike. Ajo se qëfar unë kam thënë edhe gjatë kësaj fushate në fakt, sepse është në linjën logike të kësaj fushate, që ajo se shpondo tani në jemi vërtet një fushat zjedhore, kjo është hapi i par i ridimensionimit, rikonceptimit, rinovimit, që një si doni të partijës demokratike, i cili do të pasohet, mm -hmm. unë besoj, që do të ndodhë kjo, do jen të jenë strukturat drejtuës të partijës demokratike, do të pasohen edhe nga një riorganizim dhe rikonceptim edhe i vetë partijës demokratike, në në, po të jemi në në, Në interesin që partia demokratike të jetë më e madhe se sa kryetari, po huazoj tashmë ha, edhe një shpreje. Pra të mos jetë, e qartë, po e huazoj, e thash. Pra, që të mos jetë një parti që varet thjesht dhe vetëm nga kryetari, po tjet, kryetari, tjet të jetë kryetari, të jetë drejtuesi i momentit, po të emi, të një segmenti kohor të caktuar të partis, dhe në varsi edhe të regla edhe performansës të ecë edhe, po të emi, mekanizmi i qarkullimit të drejtuesve kërësorë. Po mirë, nëse... Ajo që është e rëndësishme, që ka interes publik, unë besoj që do të ndodhë, është pikërish kërë rekonceptimi dhe reorganizimi i partizë demokratikë.